Pronësh me të gjyqtarët. Mirë kemi ndjekur edhe deklaratën e menjëhershme mbas vendimit të GKKO të avokatit të zotit Berisha. Në vim sigurisht do të flasim për krelajmin e ditës. Do të kemi lidhje Skype zotin Ervin Kulluri, djathtas 1912. Zoti Kulluri, të përshëndes. Në një tjetër lidhje Skype zotin Përparim Çaça, avokat. Avokat, përshëndes. Faleminderit. Kënaqësi. Doja që ta nisim bashk. Të lutem me fjalë të thjeshta, a mund të na shpjegoni vendimin e sotëm të GKKO për zotin Berisha? Së pari duhet të them që nuk është një vendim për zëvendësimin e masës së sigurimit, por kemi të bëjmë me revokim pra të masës së sigurimit të shtrëngues arrest në shtëpi, sepse në fakt tashmë zoti Berisha ka pasur vetëm një masë shtrëngimi, që ishte vetëm ajo e karakterit shtrëngues arrest në shtëpi. Duke qenë se ishte zëvendësuar pra masa e detyrim për të paraqitur me një masë tjetër më të rëndë si pasojë mosbatimit të masës së parë. Pra ajo që është rëndësishme është sot, Sali Berisha nuk ka asnjë masë në rastin konkret, as ajo detyrimi për të paraqitur përpara oficerit policisë gjyqësore, as arrest në shtëpi, madje as ajo për ndalimin për të udhëtuar jashtë shtetit, duke qenë se tashmë ishte shfuqizuar nga gjykata kushtetuese. Kështu që kemi të bëjmë me një gjykim, nuk mund të themi hetim, po gjykim tashmë, sepse jemi në seancë paraprake në gjendje të lirë. Duhet të them e lirë edhe në aspektin procedural që kjo, po themi, ky vendim është marrë nga gjyqtari i seancës paraprake, sepse tashmë është zëvendësuar gjyqtari i seancës paraprake, duke qenë se çështja është për gjykim, pra është kërkuar për gjykim, dhe po themi avokatët e zotit Berisha e kanë marrë si mjet procedural për ta ribërë kërkesën, duke qenë se ndryshohet edhe gjyqtari i hetimeve paraprake, pra nuk është më Irena Gjoka, po ishte kjo Irena Davide, e cila ka dhënë këtë vendim sot, i cili pavarësisht nga kjo mund të flasen më vonë në lidhje me faktin nëse është apo jo ishte i pritshëm apo jo. Po, qartë. Patjetër që do të ndalemi edhe tek vendimet e pritshme të gjykatës kushtetuese, apo jo, është me vend që të kemi edhe një interpretim nga ana e saj për këtë që ka ndodhur, i lishëm apo jo, sepse demokratët e cilësojnë në fakt si një dënim politik. Zoti Kulluri, bën pun aksioni i opozitës edhe protestat për lirimin e zotit Berisha apo drejtësia u vendos nga drejtësia e re? Unë do të them atë që kam thënë gjithmonë, që nuk na takon neve që jemi në politikë të komentojmë vendimet e gjykatave, sepse kjo është çështje e gjykatave, nuk do të bëjmë as prokurorin, as avokatin e as kujt në asnjë rrethan. Kjo është çështje atyre që paguhen për të punë, avokatëve dhe gjyqtarëve. Patjetër që njerëzit që akuzohen, edhe ata kanë drejtë atyre të mbrohen dhe mund të bëjnë çdo lloj komentesh, por nëse futemi në rrafshin politik, çdo çështje e tillë e këtij niveli patjetër që ngre pikëtyre apo dhe jep siguri. Këtu unë shikoj disa gjëra për cilët aktorët e përfshirë të polemikën e jashtë do të jajnë përgjigje. Spari nuk e kuptoj dot se si gjykata e regjimit, sipas zotit Berisha dhe enturazhit të tij, i shpëtoi regjimit dhe dha një vendim të drejtë. Pra këtu o regjimi nuk drejton gjykatat, ose regjimi është me Sali Berishën për të përpresion gjykatave që të ishte më masë sigurisë. Sepse e ka shtuar ata këtë çështje, jo ne, asë unë. Ti qëndroj retorikës të ndërtuar nga Sali Berishën. Nga anë atjetër, Zoti Roku, Noc Roku, pra kryeministri Rama, të të themi se u vetëquat kështu, e meritoj këtë titull për shkak të komendit që bëri për reformën drejtësi, duhet na thotë se si drejtësia e Partisë Socialiste, pra e reformës e inicuar nga Partia Socialiste, liron zotin Berisha që pra ta përfaqëson një person të korruptuar që e kanë mundur dhe me vota për të arsye në vitin 2013, bires nga i cili do shpëtojnë dhe opozitën. Që që mendoj që zotin Berisha dhe zotin Rama duhet jenë më të qartë dhe të binde i opinionin publik se që kanë ndodhur realisht në termat që i kanë përcaktuar ata kështu. Asë unë, asë qaqa pesoj, edhe asë shumë njerëz normal të vend që nuk e shojnë të çështje si çështje regjimi apo antiregjimi. Po ne pastaj teatro, retorika politike. Po mos habemi gjë që shtatet janë lirë marrin vendimet siç mendojnë. Tu nuk është as fundi botës, as kur dha masa e para, as kur e sotshme. Së dytë duhet të kemi qartë që kjo është çështje e masës sigurisë, pra nuk ka të bëjë me gjykimin e themel të çështjes. Bile ka mundësi që mos merret fare i pandehur kur ke seancë javës tjetër mbas ditës se trupat e gjykuese mund të ta çirojë zotin Berisha nga akuza për korrupsion.
Po ja na thot avokatin lidhje me këtë. Po paraqisht. Është ky opsion, na thot avokati, ky është opsioni i gjykatës, as i avokatit as i imi. Pra ta mund të çmojnë në seancën tjetër kur të fillojë gjykimi që zoti Berisha mos ketë bërë korrupsion, zoti Maltesi as kusht tjetër, çka Partizani nuk ka elemente veprës penale. Mund të ndodhë edhe kjo ose mund të vazhdojë në gjykimin normal, zoti Berisha do gjykohet në gjendje të lirë. Të gjitha janë mbi tavolinë, por koherenca e munguar e partive kryesore që e kanë kthyer këtë çështje në pingpong politik është për të marrë në analizë në shqyrtim. Sa serios janë, për mua, as PD-ja, as PS-ja nuk kanë qenë sinqert fare në këtë debat, zero. Kanë dashur ta përdorin këtë çështje se cila për përfitim politik dhe në fund kanë pështymen me Sanuhas, të dyja palet janë shumë të knaqura. Zotit Rama i ka dalë gogoli nga shpia dhe do thotë, ja, do mundim atë prapë që mundim para 11 vjetës, dhe është e sigur të do thotë, se s'ka që thotë tjetër, dhe nuk mund të përfajsoj Zotit Berisha të ardhmen e qeverisë së Shqipërisë, zoti Berisha do thotë që me ato 300.000 vota sa mund të kenë mbetur, se 500 nuk besoj se do jenë më, këtë e të gjendë sondazhet dhe perceptimi im dhe i shumë njerëzve që e Nuhasit që ndonë të vënd, janë të pamjaftueshme kërcisht për fituar zgjedhjet. Pra, do të gjejmë dy prallat e reja, pralla që doli Gogoli dhe tani vetëm unë jam njeriu me cilin duhet votuar në Shqipëri, dhe pjesa tjetër, zoti Berisha që të firket për fitore imaginare, mbas 12 vjetësh në opozitë, vetë apo me zotin Basha, apo në çdo lloj formule që nuk ka ndryshuar nga një gjë, që Partia Demokratike ka qenë dhe mbetet parti kryetari dhe jo parti antarësisë apo parti e interesit publik. Siç është PS-ja më keq akoma. Bile PS-ja ka thar tak tjerë nga krimi organizuar në parti. Këtë shembuj kemi deri tani. Fal zotit. Nuk kemi parti alternative apo jo. Si që të ofroj të kundërtën e këtyre shembujve. Deri tani. Jo, kur ti e ke parasysh nuk e shoh pse ky është problemi jot, nuk është problemi shqiptar. Ilir. Cila është? Cila është? Po përdesha po flet me mua, s'po flet me një futbollist, po flet me antar themelues. Po dakord, po kush është drejtuesi juaj? Kush është drejtuesi juaj? Pra, do drejtuesi, nuk ta plotësojmë do të shihim të pasur një idhull këta partitë. As dyja shumë të mbajnë faq për plasu që adhurojnë idhull. Ne s'kemi idhull, ne kemi projekt politik. Avokat, të lutem për ta zbërthyer mirë këtë çështje ligjore. Tani i mbetet nuk e dëgjoj avokatin. Ka një problem. Nuk e dëgjoj avokatin. Po, avokat, kishte diçka për shtuar. Atëherë, jo, duhet të sqarojmë një gjë. Ky vendim ka të bëjë vetëm me masën. Pra, dhe duhet të shpjegojmë një gjë që atë faktin që do jetë më i pandehur apo jo. Sali Berisha është i pandehur dhe ka një akuzë. Po, nuk duhet ta ngatrojmë këtë lloj gjëje. Thjesht do gjykohet pa masë sigurie. Pra do gjykohet në gjendje të lirë. Ky është momenti procedural që duhet marrim. Në seancën paraprake, tre janë opsionet që mund të ndodhë me të njëjtën gjyqtare. Po njëjtën gjyqtare. Mund të vendoset pushimi i çështjes, nëse në prima facie shikohet që nuk ka vepër penale. Po, e tha zoti Kulluri. Dy, mund të Po unë doja të pyesja, çfarë ndodh me ankimimin, se mund ta ankimoj apo jo prokurori i SPAK këtë vendim. Patjetër që mund ta bëj, do them edhe me ankimimin. Të lutem, ta mbaroj këtë se po, një sekondë mbaroj. E kanë thënë ata. Dy, mund të kthehen aktet prokurorisë, mund të kthehen aktet prokurorisë për hetime të mëtejshme dhe tre, çështja mund të kalojë për gjykim, që unë gjykoj që nëse do ndodh kjo do jetë me gjykim të zakonshëm, do jetë me gjykim të shkurtuar, do ka pas parasysh çastin dhe qendrimin mohues që ka pasur për akuzën zoti Berisha. Iku kjo pjesa. Në lidhje me atë çfarë do thoni, është në kuptimin procedural, SPAK e ka thënë qysh sot që do ta ankimoj këtë vendim. Në është pothuajse e pamundur, po tani po thas me fjutën ose me nuhatin e avokatit, po? Që ne të kemi një masë shtrënguese e karakterit të shtrënguese së arrest në shtëpi. Maksimalisht mund të ndodhë që mund kemi një masë ajo e detyrimit për të paraqitur përpara oficerit të policisë gjyqësore, masë e cila ka qenë korrekt sipas SPAK-ut, qysh në, po themi, në momentin e parë kur ka kërkuar një masë sigurimi. Pra, masa e arrestit në shtëpi ka qenë vetëm thjesht për sa i përket faktit që ka të bëjë vetëm me nuk është zbatuar masa e parë. Pra, edhe për SPAK-un, si masë e përshtatshme ka qenë detyrimi për të paraqitur para policisë gjyqësore. Pra, do ta saksojmë këtë pjesë. Fakti që mund të ndodhë që të jemi në këtë lloj mase shtrënguese është e pamundur, këtu do të jemi, është e padiskutueshme. Dhe është revokuar tashmë ajo lloj mase. Dhe unë gjykoj, ndoshta jam gabim, që pika është gjyqtare e cila ka bërë, nuk është marrë fare me themelin e çështjes. Ka parë vetëm kushtet e kriteret të nenë 228-229 të kodit procedurës, nëse rrethanat e faktit e shikojnë apo jo, dhe a do duhet që jetë në këtë masë shtrënguese.
Dhe fakti është që ka pas vetëm një masë. Nëse do ishte kërkuar zëvendësimi masës, mund të ishte vendosur zëvendësimi masës të ishte rikthyer tek masa detyrimi për të paraqitur përpara oficerit procesor. Por tashmë nuk ka asnjë masë në lidhje me këtë fakt. Po. Për pjesën tjetër që po bëhet ankimimi, nuk shikoj asgjë. Shiko, të dal pak në edhe një konsideracion politik tashmë, jo vetëm thjesht juridik. Filloi ku, ose filloi krenaria sot me zotin Berisha, është krenaria ligjshme, me të drejtën. Pas shumë ka një betejë ligjore tashmë, përveç se politike. Dhe sot mund të quhet një fitore në rastin konkret me marrjen e këtij vendimi. Duam apo s'duam? Sali Berisha. Po, një sekondë avokat, pra po thoni që ju dha e drejta zotit Berisha, i cili ka thënë gjithmonë se ky vendim është i gabuar. Në lidhje me masën. Në lidhje me masën, të paktën. Në lidhje me masën shtrënguese. Ju revokua. Po dëgjoj se gjykata në Mosgaboj tha në këtë moment është e panevojshme që të kemi këtë masë, apo jo? Ndoshta edhe për faktin se hetimet kanë përfunduar. Nuk ka ndryshuar, të lutem. Apo jo? Proceduralisht nuk ka ndryshuar asnjë lloj gjëje. Pra, do të thotë që për këtë gjyqtare, në këtë moment proceduralisht se ime akoma nuk është gjykuar çështja. Dhe masa bëhet është një situatë derisa të përfundoj gjykimi, derisa të shuhet. Masat janë derisa të shuhet. Pra, edhe kur merr një dënim, gjykata vendos shuhen e masës që ti ke. Është normale. Pra, në rastin konkret është një fitore për Sali Berishën në lidhje me masën shtrënguese, sepse nuk ka dhënë në lidhje me personalitetin asnjë qasje rrezikike, të lutem, rrezik prishje provash. Pra, nuk ka pasur asnjë qasje për të pasur këtë masë shtrënguese, për këtë po flas. Ndërsa pjesa tjetër më pas do duhet të themi diçka që është një moment krenarie për të në lidhje me betejën që ka bërë dhe po të kemi parasysh që nuk u dorëzua si ditë. Sali Berisha është një person, një politikan që nuk dorëzohet kurrë. Kjo është e pasur. Ja të marr një opinion edhe nga zoti Kulluri. Zoti Kulluri është fitore e zotit Berisha apo le të themi gjykata në këtë moment të hetimit mendon se nuk është e arsyeshme që zoti Berisha të qëndroj në arrest shtëpie. Pra nuk ka të bëjë me vendimin e mëparshëm për arrest. Nuk më dëgjon. Të flasi çfarë doje, nuk e mora vetë çfarë thas, Jo pra. Avokati tha, është fitore e zotit Berisha. Në një farë mënyrë ky vendim i GKO ditën e sotme ka treguar se masa ndaj tij ka qenë e gabuar. Tani ka qenë Ka qenë e gabuar. Sali Berisha nuk dorëzohet kurrë. Ka qenë e gabuar vendimi i GKO është kundër vendimit për arrest shtëpie të zotit Berisha apo jemi në një fazë tjetër ku gjykata ka vendosur që në këtë periudhë ku hetimi ka përfunduar është e panevojshme që zoti Berisha të jetë në arrest shtëpie. Mendova se nuk po më dëgjoje. Ja, dëgjoj mirë, po ti e di që nuk ke. Mendova se kishim problem teknik. Atëherë dëgjoj pak përparim. Ka dhe burra atje që s'dorëzohen në të vend. Pa tjetër, po ky nuk do zonë. Po kështu si triumfalist, si ku bërë sfidon njeri. Pa edhe më nga ta që zdo zonë, që në qëfë që shkënë vashin politika dhe tjetë, e kam të regu. Që që u lini pak entuziasmi se është pak i tepër, për mendimin tjetë. Atë, do të kemi qartë për një gjithë. Zoni Berisha ka mundur vete, nuk ka mundur gjykata, sepse arrest e shpisë kërkoj vete. Gjykata kërkoj detyrim paraqiti, nuk kërkoj arrest shtëpie. Që ose unë po gënje, o gënje unë, o zotit qasa që të të kove. Kështu që kam përshtyrën që kërkoj vetë, nuk e kërkoj qykata, ajo ishte mas e detyru, ose levizje, po të detyru e prokurisë, si pas logikës ligjit, që nëse të një mas, nuk e respektojnë, dërmet një mas tjetër. Kështu thonë, pakën po pra, Kulluri, tani, vendimi GKO sot, kundërshton masën për Berishën apo jo, se ky është Elbi? Ju ma e ka rëzuar, nuk kundërshton. Po pra, në një farë mënyrë ka pranuar që ka qenë vendimi gabuar arresti i shtëpisë. Këtë pra të themi, se avokati tha është fitore e zotit Berisha, po vetëm kështu mund të jetë fitore e zotit Berisha. Po pra, po mundi veten e tij se në shtëpi hyri vet. Ata kur dhan masën e parë, nuk e dhan për arrest me shtëpia. Jo, Berisha kishte një qasje. Të lutem pra, ta mbaroj që në kuptimin e kësaj të hyra. Nuk të hyra. Katrojta. E dyta. Ti i lirë kapi një gjë shumë interesante që thënë nuk janë më kushtet. Pra, normalisht, po pra, në që hetimi është mbyllur, dhe s'pa kërë ka konsideruar që e ka mbyllur hetimin, që asë logikisht nuk flasë juridikisht, unë kam kulturë juridike dhe jam jurist, natyrisht që edhe logika të do që zdoj Berisha nuk ka mundësi më të prishi provat, si kur të tëtë. Që që edhe kjo më duhet të besoj korekte. Për zoni Berisha të pak. Ky është interpretiv që... E ba tërë, thënë kështu nuk është fitore e zonit Berisha. Është vendimi gjykë i ko.
Po kupton fare, nuk ju është një si fitore, si humbje, si triumf apo një dështim. Unë nuk e shikoj me për masa kaq ciklopike këtë çështje as biblike. Po ka rëndësi kjo, ka rëndësi shumë kjo. Dhe apo ta thash ka mundur veten e ti, mburrë se ka mundur veten. Se vetu fut në rreshtjak. Po ta them trosh. Njëri që mburrë se mund vetë ti ose ti. Jo, jo. Po them ka shumë rëndësi për retorikën edhe narrativën që do të përdor Zoti Berisha si kryetari i Partisë Demokratike, si lideri i opozitës nga tani edhe në vijim. Po që për se po kjo është e rëndësishme. Zoti Berisha duhet na sqaroj ne, mua dhe si shumë qytetar të tjerë, se si ka mundësi që drejtësia e kapur e regjina regjimi e Tiranës liroj sot heroin e demokracisë. Jo demokraci shqiptare, në gjithë botën që do të zojë Soros në gjithë rendin të kombëtar mafiosë ku do të thosë çfarë tradhash me bërë vinë atë historia. Pra, kjo është problemi, është të bëhemi serioz. Na bëj pamë politike këtu, unë besoj që nuk ndryshon asgjë, sepse problemi që ka dhe Zoti Berisha dhe PD-ja me votën, edhe Zoti Basha deri para 3 vitesh kur ishte kryetari i gjithë PD-s bashkë, ka qenë problemi keq funksionimit të Partisë Demokratike. Prandaj nuk është votuar. Dhe kjo ka qenë pipami imi qymit e 2017, kur ka filluar të gjithë polemikat dhe debatit për PD-s dhe përpjeket e mija dhe kolegëve të mi për dyshuar në gjenat partijë, që asë njëri nuk kanë dërmënd ta bëjmë sa duhet brenda asaj partie. Dhe po ta shikoni dhe ky ekzaltimi dhe dëshpërimi në PD në varësi të masave të arrestit për Zoti Berisha ka lidhë me një gjë, që Partia Demokratike sipas asaj trupe që kanë mbetur aty, dhe aty që mbështesin, është pronë Sali Berishës të gjithë të tjerët që akullojnë kot. Ha buk kot në parti. Gëzohen dhe dëshpërohen vetëm në varësi të. Më më ky është interpretim Kulluri. Interpretim, unë doja që të fokusoheshim tek betejë e Zotit Berisha me drejtsinë, me drejtsinë e re. Edhe një herë, betejë e Zotit Berisha me drejtsinë e çështje e tij, avokatëve të tij dhe prokurorëve, nuk e çështje ime. Nëse do interpretim politik, për impaktin politik që ka kjo çështje, unë këtë po them. Se unë nuk kam dalë bëj politik për Zotin Berisha. Po nëse Zoti Berisha e cilëson si fitore, sigurisht që do të ketë impakt politik. Edhe madje. Sipas te, po më them, kështu dhe në rregull tresh. Po. Fitore politike ndaj kujt? Ja, zoti avokat po më konfirmon me kokë apo jo? Jo, konfirmoj atë që po thua. Ka mundur regjimin? Ky vendim i gjykatës, të lutem, ky vendim i gjykatës do të ketë absolutisht impakt politik. Sepse minimalisht do të kemi një par kondicio, të lutëm të amaroj Kullurin. Minimalisht do kemi një par kondicio të pak të përgarën, po themi po politike tjetër, që do imit në zgjedhje. Minimalisht, ka apo sta? Pa, ka një impact politik, sepse min... Të lutëm, minimalisht, po më po thasë për ato pozitë që është... Kulluri... Që ka numër dhe vlakë, shumë ndonë, ti thua që s'ka numër, ti ke ti, po është të... Jo më rëti thua s'ka numër, dhe jetë e sali bëjshë me... Po të, ka filluar sot referimi. Po ato që unë mendoj të kanë numër, ato opozitë reale. Ti thua jo, si thua. Po ti mendon se është themeluar sot për të, po ta bëni për idiotë mur. Të lutem, unë nuk e them që do ketë impakt politik. 14 maj. Dhe shumë shpër, dhe do ketë impakt pozitiv. Do ketë impakt pozitiv të paktën që do jemi në gar, nuk do kemi një lider të opozitës i cili është në arrestpi, pra në burg, po do e kemi të lirë dhe do bëjmë një gar që minimalisht nuk ka alibi që ju ishim të arrestuar. Jo nuk mundëm do të bëjmë fushat, e tjere tjere. Të pak në kjo është fakt. Jemi e postimi para kësa situatë. Pra, ka një impact pozitiv, po temi në këtë pikë. Pra, kuptohet problemi është gjithë ali pide humbjes, nuk është shalë në fiton apo jo, këtë po temi. Nuk ka rësi më... E the shumë mirë të përparim. Të pak në problem, jemi në parë kondicion, nuk e di se do jetë. Jam shumë nuk e di se do jetë. Do të jemi korrekt. Unë i përkas atyre njerëzve, i përkas atyre njerëzve, profesionistë të cilët nuk them që spaku është i mirë sot kur ka një mendim pozitiv, do të shikojmë nesër kur ka një mendim negativ. Jo ti më jasë, nuk po të rrugë diskutohet që ndemi atë përparim. Nuk diskutohesh ti, tu diskutohet retorika e PD-s. Ajo që do duhet të saktë. Shumë veta e ngatrojnë gjykatën e spakut, GJKK-un me spakun në kuptimin e prokurorisë së posaçme. Janë dy gjëra të ndryshme. SPAK është një organ akuze. Gjykata është një gjykatë, pra pamarsisht, SPAK ngrej akuzën, SPAK ka hetimin, madje de jure dhe de facto është niveli më i lartë i hetimit sot për sot në Shqipëri. Është një vendim gjykate, një qasje të një gjyhtare, e faktikisht që e ka pasur, ashtu si ka qenë dhe qasje një gjyhtare tjetër, Irene Gjoka, që 10 kërkesa faktikisht i ka rrëzuar dhe e dim shumë mirë kakofoninë e jashtëzakonshme që është bërë edhe për sa i përket të indiceve që kanë qenë për janë shkurie etj etj. Po, pra, Kulluri, unë po them tashmë po, në kuptimin e pasojës, kemi një vendim i cili është një vendim pozitiv për sa i përket garës, sepse tashmë janë të dy në teren, nuk ka asnjë lloj pengese në mënyrë që të bëhet një garë, po themi edhe në kuptimin e qasjes fizike për t'i drejtuar zgjedhësve.
Dhe për pjesën tjetër duhet të kemi edhe një gjë tjetër, dhe ndoshta, pavarësisht se si mund të jetë rezultati nesër, duhet të ketë një impakt pozitiv në kuptimin e kthesë të mobilizimit të opozitës ose të Partisë Demokratike, sepse tashmë duket ky lloj triumfi, pra ai sa mund të quhet triumf, po themi, në kuptimin e luftës politike dhe juridike të Sali Berishës, për sa i përket mobilizimit dhe ngritjes ose të opozitës apo të nivelit të protestës, sepse nuk mund gjithmonë të them protestës së radhës, dhe këtu do ta shikojmë shumë shpejt ndoshta në një tubim që mund bëhet, dhe do shikoni që do ketë një çast tjetër edhe në kuptimin e elektoratit. Ndoshta edhe mund mos ketë më protesta, mund të kemi të rreqje nga aksioni pozitar. Ndoshta fillojmë me programin për shtrimin e tij dhe ofertën për shqiptarët. Pastaj ndërmjet gabimit të tjera. Ilir. Po, po Gulluri. Shqiptarët kanë votuar disa herë për PD-n dhe për Zotin Berisha. Ka votuar edhe 14 maj, ka votuar 6 mars, nuk ishte fare ndaluar edhe vjet, unë di që në disa vende PD-ja ka fituar në 6 bashki dhe ka humbur një 55 tjera. Po. Dhe në ato 6 që fitoi, nuk fitoi se Zoti Berisha ishte arrestuar, fitoi se kishin kandidat më të mirë dhe funksionoi, po themi, zgjidhja që u dha në ato deg ose në ato bashki. Se këtu asnjë argument ka pasur që nuk qëndron ato që janë thënë nga PD-ja, s'ka kusht të papi se më shumë ma qëndim juridik sa politik. Këtu Partia Demokratike ka humbur besimin e njerëzit që nga viti 2013. Nuk ka humbur as sot, as prej Demokratës, as prej arrestit të shtëpia. Që nga të gjitha argumenta falso, PD-ja nuk ka fituar në njëherë, as prej protestave, as e ka blokuar kryzimet, ka fituar kur ka kryuar frymë, kur ka kryuar një model dhe është bërë besushme se është një majorancë e mundshme më e mirë se sa ajo që ka qenë pushtet. Flasim vitin 92 dhe vitin 2005. Se ku krahasohet PD-ja në këtë pikë halli sot me PD-në 2005 dhe 92-shën, nuk e di se ku e gjej. Unë kam 34 vjet që kalamam formën e PD-s dhe PD-ja ditë keqe, më shumë se kjo mbase ka qenë më mirë se sot bile 97. Më mirë se sot. Se kishte pak ajo revolucioni komunist u gjetën arsye për të mbijetuar, se për të fituar fiton të Nosrokut, se na e fali ramët të Nosrokut, tani edhe ta përdoj, se të qenë dhe mosh, për të dyka. Tani, për ta përmbyllur, Kulluri. Po. Për ta përmbyllur. Fitoria e opozitës nuk ka të bëj fare me Zotin Berisha dhe nuk ka të bëj më me Zotin Berisha. Mbetet për të parë. Po dhe, po Ilir, mu mos ishtë dakord, të regoj me votë. Ose ulu nga krau PD-s edhe më polemizo. Sepse do bësh këtë, mbetet për të parë sepse e kemi garën, e kemi garën e vit. Po më vjen ti u tash, shiko, ti do ta shohësh 21 herë se ti mendon, sa më shumë ti biesh mujt me koka, më shumë bie muri. Po the ty et koka. Si rregull. Po pra mbetet për të parë, mbetet për të parë, kujtoj sepse unë pyeta pak më parë. Vendimi i GKK-s ditën e sotme a do të ketë impakt politik apo jo për Zotin Berisha, për Partinë Demokratike? Po ta them që nuk do të ketë, sepse fitoria e opozitës. Po si mund mos ketë kur gjatë gjithsaj kohe demokratët kanë protestuar me bluzën ndjerojnë liderin e partisë apo jo? Gjithë demokratët, opozita e bashkuar po duam. Tani s'mund të jetë një gjë që mund të kalojë kështu. Po 1000 veta ti po don ti po. Po çfarë matematike ke bërë? Po ato që janë, ato që janë. Po 1000 veta po të që ato që janë, ata që janë. Edhe ja pra, ata që janë. Ilir, nuk është gjithë PD-ja poshtë balkonit, nuk është gjithë PD-ja sot poshtë PD-s. Nuk ka që gjithë PD-ja të obori, se ka me qindra mira demokratë dhe popullë opozitarë që nuk e duan këtë model të bërit të drejtëpojt partisë, të bërit politikë, të mbyllës listave, të më përgëmje së shetë pronave 32 vjetë, decentralizimin të trahtuar, e po dëshë ti me mira... Kemi ko, Kulluri, për të diskutuar të. Gjot, gjot, në një parti, atë e me që ku nështohë, do të gjosh ku në argumentit, se unë nuk kam arru gjithë verdikte nga ju. Po të gjohë, po kemi edhe limite kohore. Po jo, për mi pra, të shi... Da, ku s'pëlqen ty ka limit, apo jo, papshë. Jo, s'pëlqen mua. Jo, jo, absolutisht, po për fushatën zgjedhore do të flasim një herë tjetër, padyshim. Po ta mbaroj argumentin. Ku flas për argumentin, le ta mbaroj. Mbaroj pyetja apo gjigje. Populli opozitar është shumë më i madh se modeli i te kaluar i Zotit Berisha, fatkesish me gjithë respektin për të. Po kush do t'i bëj bashk pra, o Kulluri, kush do t'i bëj bashk? Dakor, se kështu në teori populli opozitar është më i madh se Partia Demokratike. Kush do t'i bëj bashk? E ke një zgjidhje për popullin opozitar, për këta demokratët që janë shpërndar? E disa problemi ka këtu sot në këtë studio, me sa duket që dukemi sikur kemi lidhur sot të tre. Unë kam ja 11 vjet në këtë debat të përpjekje, ju mendoni se ka filluar sot debati. Atëherë hap arkivat dhe shiko çka kam thënë gjithë vite, të kuptosh se pse nuk funksionon kjo gjë sot dhe si do të funksionojë. Besoj njerëz që na ndjekin në njohin mirë dhe mua dhe shumë kolegë mirë se çka kam thënë. Dakor. Le të vazhdoj të them dhe vazhdoj të them.
Lutem avokat, edhe diçka të fundit. Ka vlerë qëndrimi gjykatës kushtetuese mbas vendimit që dha sot GJKO për zotin Berisha, pra për masën, ne të kuptohemi, për masën e arrestit në shtëpi. Po, 27 dhjetor fatikisht, gjykata kushtetuese do duhet të shprehet për masën e arrestit në shtëpi. Po. Për mua ka vlerë në kuptimin kushtetues. Absolutisht ka vlerë. Pamarsisht çfarë është vendosur, sepse duhet kemi parasysh që vendimet e gjykatës kushtetuese më pas janë praktik gjyqësore, pra në kuptimin e mirëqenit të fjalës, edhe për rastet analoge, kështu që për mua ka vlerë pamarsisht të kësaj vendimarrje që është marrë, sepse mund të ndodhë që gjykata më e lartë mund ta rivendosë mas përsëri masën e arrestit në shtëpi. Po themi në kuptimin hipotetikisht po flasim. Po. Kështu që për mua ka shumë vlerë për të parë nëse ka pasur apo jo, po themi shkelje në kuptimin kushtetues në lidhje me këtë masë shtrënguese të arrestit në shtëpi. Kështu që për mua ka shumë vlerë. Në për ta përfunduar tashmë se nuk e di se si jemi edhe me kohë. Jemi në limit. Jemi në limite edhe do lejojmë zotin Kulluri që të bëj përmbylljen e kësaj bisede. Po pra. Se kishte vërejtje gjatë gjithë kohës. Kulluri, duhet thënë edhe kemi probleme në dëgjim, kushtet teknike nuk na i mundsojnë një bashkëbisedim normal. Po, ndjes avokat, përmbyllje. Për ta përmbyllur, do them këtë që unë inkurajoj çfarë do lloj force politike që është në opozitë, e cila është apo jo, po themi në unison avokatit e mendim me opozitën, e cila presupozohet që është një opozitë që është më e madhe që pak të njohim, që është ajo rreth zotit Berisha, duhet ta themi edhe këtë. Po, ajo opozitë që është është rreth zotit Berisha, po flas në kuptimin e numrave. Të paktën numrat e fundit, 6 marsit ju citua, por edhe 14 maj, pavarësisht nga kjo, numrat gjithmonë i ka zoti Berisha, i ka të kurrëra. Kjo është e vërtetë, por ama i ka ai gjithmonë. Inkurajoj këto forca gjatës 1912 dhe forca tjera, po pse jo dhe poli i tretë që kërkon të ngrihet me këto partitë vogla që nuk po dihet se çfarë duhet bëjnë, duke sikur shajnë dhe zoti Berisha, shajnë dhe zoti Rama, nuk po marrin vesh, nuk po dinë se ku duhet të inkuadrohen. Por ajo që është rëndësishme është kjo. Nëse duam të mundim, problemi është këtu. Këta forca opozitare, kush është qëllimi i tyre? Duan apo nuk duan rotacionin politik? Duan apo nuk duan të mundim me Diramën? Sepse nëse do ishte një gjë e tillë, do duhet të sheshohen edhe disa po themi situata qoftë ideologjike, por pse jo edhe inatçore të kalures politike të gjithë secilit, në mënyrë që të bëhet një front i përbashkët për mbundjen e Diramës. Përndryshe, ai nos rrogu është gjithmonë dhe qëndron aty. Me kontributin e PD-s ka qenë përpara. Gjithë vit. Patjetër, patjetër. Me kontributin e gjithë ne në shtëpi. Me kontributin e gjithë të përbashkët. Gjithë po. Po po, unë ra pas fajin që kam dashur vista të hapura. Po kur sa që ke të bëra për burrin këtë tani. Që ra burra mirë ka, tani për isha lut Basha. Sepse po kur ishte burri mirë ishte Gjysmë Basha, që deri tani na e bëi hero. Tani nuk është më unë hero. Unë jam ti, po pari, mos më heroj. Mos ska bër heroj. Unë mos kam bër hero. Mos ska pra me veten, e po atë me mua kujdes me hero. Po shikon ai më nuk kam bër hero. Po pra tani sosh. Po kur ke pa mua apo inshallah. Dhëni, pa nuk ka dhëtesh. Po ne, histori do ta shikojmë. Me që do të shikojmë kundër heroj me partijë 2025-ën, shikojmë se sa vota do marrësh. Tu do jemi. Kulluri. Do vish me numra shtë, po do mërzitesh pasi. Po do vije se jo, tu jemi, pse jo? Ha, mirë, hajde, do vish në Vlorë numra votat. Edhe do bja përse mandatin të bëjë. Mirë. Në Vlorë që ke shumë. Se kam kalu kështu shumë të mandatin ato provokime. Po patjetër, pse çfarë? Po. Poli 3 avokati. Nuk po e shikojmë gjikundi, polin e 3. Se shikon avokati, atë do t'i blemi televizor avokati, se telefon. Po mirë. Ti shikoj edhe partitë e reja, edhe të kuptoj që edhe ato parti që thotë janë konfuze, ato kanë një qëndrim ekuidistant ndaj PD-së. PS-s me sa ka kuptuar, o, Lapa, e Shabani, Qori. Ne kemi pas po ashtu një qëndrim të prafër, dhe diku, por jo tërsisht, sepse ne dalim nga Partia Demokratike dhe kemi bërë një betejë politike të gjatë, unë 7 vjetë, e ke ledhe me tjere 3 vjetë fundit, për një parti ndryshe nga ajo që ka performuar keq deri në 2021 dhe më mbrapa. Së dyti, kemi qenë të vendosur për listat e hapura. Sali Berisha nuk do listat hapura bashkë me Edi Ramën. Duan një parti, duan lista diktatit të personit, mase përparimit kjo i pëlqen, unë jam për listat hapura, unë jam për suverenitet popullor në parlament, unë jam për fajësinë politikë. A për ato vlera, a mirë, në rregull. E po mirë, atë po për këto flasim ne si duhet bërë PD-ja më mirë. Jo troj Sali Berisha, po Sali Berisha, po të dy kulluri, po të dy kulluri. Për to kam dalë. Unë kam dalë për këto çështje, kam dalë që duhet decentralizohet pushteti, kam dhe kam thënë këtë. Pa tjetër që i vetmi subjekt politik me cilin ne do të bëjmë koalicion, apo do të bënim, nëse jemi në parlament dhe vim dhe marrim shumicën, është me PD-n, por me i kusht.
Zoti Sali Berisha kandidat i kryeministit. Jo, Sali Berisha mund të ishte edhe para zgjedhjeve. Po patjetër. Sepse ne me një person nga ata një, dhe me person që themi drejtën, ka ndikuar edhe për keq në zhvillimin e djathtës. Gjithë vite të hipokrizisë së tij dhe shumicës partizuar etike, janë faktorë që ka çuar PD-n këtu. Siç jemi, edhe për disa çështje të tjera që nuk merremi vesh, këtu nga çështja pronës, dhe shumë çështje të tjera, rishikimi historisë, janë bërë keq nga Partia Demokratike dhe kanë lënë plak shumë të hapur atë elektoratit djathtë që nuk mbyllen me një rrof Sali Berisha apo poshtë të Vigullurit përpara. Situata është shumë e thellë dhe më komplekse se kaq për shkuar te fitoria. Unë nuk besoj se lirimi i Zotit Berisha, jo, unë nuk jam antar i asnjë shoqate vullnetare. Duhet ta mbyllim. As Sali Berishës. Unë mendoj që duhet të flasim për politikë dhe jo për person. Kulluri, të përshëndes. Avokat, faleminderit. Mirupafshim. Mirupafshim. Vetëm pak minuta publicitet. Do të rikthehemi.